Gjysën e qirajës, jo gjysën one. Super. Me qëtë kafe shalla po bëhemi dare të qyrë se politikë sa deshte. Ku janë fakturat? S'ko marrë faktura. Jo, ai mund të jetë. Kam aplikuar për rolin e djalit, babës, tezës. Besa ta kum lujt nanën një herë. Ku lejet ma? Qa? Jo, mërë çfarë, jo më furrën të kejtë e lone. Po mos e dhes në era të. Apo, shone ato do dalsin të O kafe miro djal. Ben orta boyu soğuk sütlü bir kahve ve bir de maden suyu lütfen. Shkër që amuni me gjashtu dhe na ka mytë krejt. Që unë shkoj? Uj! Shlupa, shlupa. Je. Bitch! Bana bitch mi dedin sen? Vıstırı vıstık, vıstırı vıstık, vıstırı vıstık adamlar. E, djem. Qysh kesh të thonë? 500 euro muj. O ti qu, jo o një poshtë. Gomna, që dhe 500 euro depozitet më mirë. Çka? Ku janë edhe 500 euro? Dhe 500 euro, qiraje, shtrejt. Vëtërë, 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 vëtërë.